Dy vëllezër u ekzekutuan me armë zjarri këtë të martë në fshatin Kurian të Roskovecit. Gramos dhe Lavdimir Kurtaj të moshës 52 dhe 46 vjeç u qëlluan me breshëri plumbash nga bashkëtari tyre, 49 vjeçari Altin Kika. Krimi ndodhi rreth orës 14, ndërsa shkaku bë një grindje mes fëmijëve e ndodhur një ditë para ngjarjes. Altin Kika shkoi për t'u sjarruar drejt lokalit të vogël në pronësitë e Gramozit, i cili ndodhej së bashku me të vëllain aty, por situata mes tyre agravoi në ofendime dhe më pas në përplasje fizike. 49 vjeçari, i cili dyshohet se nuk ishte i vetëm, shkoi në makinë, mori një armë zjarri automatike e më pas qelloi në drejtim të vëllezërve Kurtaj. Si pasojë të shtonave, njëri prej tyre ndroi jetën në vend, ndërsa tjetri në spital. Pas ngjarjes, autori shkoi në komisariatin e Fierit ku vetë dorëzua. Ky është momenti kur ai shoqërohet nga efektivët. Mbas kryerjes së këtij akti kriminal, shtetasi Altin Kurtaj është vetë dorëzuar në policisë së bashku me armën e krimit. Policia në bashkëpunim me prokurorin e rrethit Fier po punon për dokumentimin e plot të kësaj ngjarje. Për momentin dyshohet që ka ndodhur për motive të dobta, për shkak të një grindje që kanë pasur midis djalit të tij dhe dy viktimave. Ndërkohë, një grup i forcave të ndërhyrjes së shpejtë shkoi drejt vendit të ngjarjes me qëllim evitimin e përshkallëzimit të situatës mes dy fisëve. Të shokuar, banorët e fshatit thanë se vrasja nuk duhet të ndodhte pavarësisht shkakut. Nuk e di, nuk justifikohet veprimi, cila duhet që të ketë qenë arsyeja. Unë që ka qenë moment i çastit si ka qenë, atë se di se si ka lindur, se qysh është, kaq. Por e di që kishin marrëdhënie të tepër shoqërore. Kishin marrë. Kanë afër me njëri jo, tjetër, po jo. Kanë... Pak lart, brenda kurierit. I kemi shok të. Shok. Viktima çfarë ishin me njëri tjetër? Viktima çfarë ishin me njëri tjetër? Vëllezër. Dy vëllezër, njëri 50 vjeç, njëri 45. Lidhur me rastin, hetuesit po vijojnë punën me qëllim sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes, ndërkohë mësohet se janë shoqëruar në polici dhe persona të tjerë. Tre aksidente janë regjistruar vetëm në orët e para të paraditës së të martës, rreth orës 9:20 në vendin e quajtur Ura e Topojanit, një shtetas i cili drejton të automjetin tip Mitsubishi, dyshohet se ka humbur kontrollin dhe si pasojë e tij, automjeti i ka dalë nga rruga. Për shkak të dëmtimeve që ka marrë ky shtetas, ka humbur jetën. Nga aksidenti është dëmtuar edhe vajza e tij e mitur, e cila ka qenë pasagjere në automjet, e cila mësohet se është jashtë rrezikut për jetën. Aksidenti tjetër është shënuar në rrugën e Arbrit, në vendin e quajtur Shkallë Xhibër, ku një makinë ka dalë nga rruga duke përfunduar në lum. Si pasojë e aksidentit, kanë mbetur të plagosur dy persona. Aksidenti fillimisht është pikasur nga drejtuesit e mjeteve, të cilët kanë njoftuar policinë dhe ambulancën, të cilët kanë shkuar në vendngjarje ku kanë bërë të mundur transportimin e dy të dëmtuarve në spital. Paraprakisht dyshohet se shkaku i aksidentit mund të ketë qenë lagështia në rrugë, por edhe shpejtësia nuk përjashtohet si shkak. Ndërkohë, dy makina janë përplasur me njëra tjetrën në afërsi të fshatit Dvoran. Si pasojë e përplasjes, njëri prej tyre ka përfunduar përmbys, duke lënë kështu të bllokuar drejtuesin. Nga aksidenti kanë mbetur të plagosur 4 persona, të cilët janë transportuar në spital për të marrë ndihmë mjekësore. Si pasojë e motit të përkeqësuar, ditën e hënë u shënuan 4 aksidente njëri pas tjetrit në kryeqytet, nga Unaza deri në Selit. Gjykata e Korçës ka lënë në burg 21 vjeçarin, babain e foshnjës që lindi 14 vjeçaria komunitetit të Rom. 21 vjeçari bashkëtonte prej më shumë se një viti me të miturën, e cila ndërsa priste vendimin e gjykatës jashtë tyrve, ishte në gjendje emocionale të rënduar. Avokat Gentian Seriani u shpreh se për të riun kërkoi një masë më lehtë sigurie, pasi nëna nuk ka mundësi ekonomike të ushqejë fëmijën e sapo ardhur në jetë. Ishte vetëm dritçoni i cili punonte dy punë për të mbajtur familjen, pra punonte edhe turni i tretë me firmën e pastrimit, por po punonte edhe gjatë ditës me bërjen e druve për të mbajtur pikërisht familjen. Në familjen e dritçonit nuk ka person tjetër pasi nëna dhe babai kanë ndruar jetë, është vetëm ai me motrën që jetojnë në familje. Ne sot kemi dorëzuar nga kërkuese, nga vajza e mitur, një kërkesë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Korç, kërkesë për lëshimin e autorizimit që vajza të lidh martesë ligjore me dritçonin pasi ka qenë me vullnet lirë i gjithë gjatë periudhës që në momentin e parë që janë bashkuar dhe deri në momentin e lindjes së fëmijës. Madje mund të themi që ka qenë një çift që është përkujdesur rregullisht gjatë 9 muajve të shtatzanis për të pasur një shtatzani të rregullt dhe një lindje sa më të mirë. Avokati deklaroi se 21 vjeçari nuk e dinte moshën e të miturës dhe se e kuptoi pas vizitës te mjeku ginekolog. I riu u vë në prangat e policisë, pasi 14 vjeçaria komunitetit të Rom lindi në maternitet. E mitura u shpreh para uniformave bluse me partnerin
kishte zgjedhur të jetonte me dëshirën e saj dhe pëlqimin e prindërve. Prokuroria e posaçme ka nisur komunikimin e akuzave për ishkurë bashkiakun e Himarës Jorgo Goro e disa ish-zyrtarë të tjerë lidhur me tjetërsimin e pronave në favor të Artangaçit, bashortit të ish-ministres Olta Gjaçka. Goro akuzohet nga SPAK për shpërdorim detyre në bashkëpunim, teksa u arrestua në muajin mars të këtij viti. Hetimet e SPAK treguan se Goro në bashkëpunim me Jerasim Abushin përcollën pranë organave kompetente dokumenta të falsifikuara, duke bërë të mundur regjistrimin e një sipërfaqe prej 5512 metër katror tokë bujësore në pronësi të shtetit, në favor të subjektit privat, në pronësi të Foto Mëhillit, i ati Stavri Mëhillit. Kujtojmë se pak muaj pas arrestimit, prokuroria e posaçme kërkoi një tjetër masë sigurie arresti në burg për Jorgo Gorën, si dhe sekuestroi 4900 metër katror tokë që është përfituar nga ishkurë bashkiaku i komanduar i Himarës Arçile Bollano. Goro dyshohet për shpërdorim detyre dhe korrupsion, teksa hetimi ka nisur fillimisht nga prokuroria e Vlorës, por u transferua një muaj më parë në SPAK. Toka ndodhet në zonën e Livadit në Himar, e cila sipas prokurorisë është përfituar në mënyrë të padrejtë nga Arçile Bollano. Gjykata e posaçme ka vendosur kalimin për gjykim të çështjes në ngarkim të Altin Hajrit, antar i grupit kriminal që vepronte në Shijak. Hajri akuzohet për rrëmbimin dhe zhdukjen e Jan Prengës në janar të vitit 2020. Hajri do të gjykohet në mungesë pasi nuk është bërë mundur gjetja e tij. Më herët, gjykata ka dënuar Festim Biçdilin me burgim të përjetshëm, ndërkohë që ka nisur gjykimi për Dritan Recepin dhe të pandehurit e tjerë, proces i cili është drejt fazës së fundit. Jan Prenga u rrëmbyen në Kamës për shkak se i vllajit i dyshohet se kishte vjedhur një sasi droge në portin Portsmouth në Angli. Prenga dyshohet se për shkak të dhunës së ushtruar nga pengmarrësit e tij në automjetin tip Range Rover, ai humbi jetën rrugës për në një resort në Shijak, aty ku nga pamjet filmike duket i pajet. Trupi i Prengës nuk është gjetur as sot e kësaj dite. SPAK ka dhënë pretendën për Recep Rapin, i njohur si Kepa Rapi, nipin e tij Algert Rapin dhe ish shefin e krimeve në policinë e shtetit, Dedan Gjoni. Për Kepa Rapin, SPAK kërkon dënimin e tij me 7.6 vite burg. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, u kërkua dënimi me 5 vite heqje lirie. Për Algert Rapin, nga 7.4 vite burg, u kërkua dënimi me 4.8 vite heqje lirie. E njëjta kërkesë u lexua nga SPAK në pretendë edhe për Dedan Gjonin, ish shefin e krimeve në komisariatin numër 6. Dhe David Germanin, për të cilin po ashtu u kërkua dënime me 4.8 vite burg me gjykim të shkurtuar. Këta shtetas akuzohen për kryerjen e veprave penale, sigurimi kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje, në dëm të shtetasit Gjevdet Plaku, njohur edhe me mbiemrin Kis, dhe Novkon Akili, kryer në bashkëpunimin e posaçëm në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Recep Arapi u arrestua nga Rania në dhjetor të vitit të kaluar. Arrestimi i tij u bën në banesën e tij në Sukt, ku ndodhej në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Në lidhje me tentativën e vrasjes së Gjevdet Plakut, dosja prokurorisë së posaçme thotë se ish shefi i krimave, Dedan Gjoni, ka pasur rol aktiv. Pasi gjatë kohës që Gjoni ka qenë me detyrë në komisariatin e Shijakut, dyshohet se ka bashkëpunuar me grupin kriminal të Recep Rapit për të vrarë Plakun. Urdhri i krimit është dhënë nga Holanda. Nga hetimet ka rezultuar se ish efektivi ka thirrur në komisariat objektivin, u ka thënë autorëve që çfarë ore do e lironte atë, si dhe u ka nisur fotot e tij. Pasi shënjestra nuk doli në kohë, autorët janë tërhequr dhe vrasja nuk ndodhi. Siç e kemi thënë edhe më parë, ne nuk i diskutojmë vendimet e gjykatës shtetëse në grupin parlamentar ku merren vendime politike. Nëse do të keni një kopje të agjendës mbledhjes sotme, do ta shikoni që kjo çështje nuk është në rendin e ditës, nuk është diskutuar asnjë fjalë me deputetët sot, sepse siç e thash, ne nuk e trajtojmë këtë si një vendim politik. Vendimi i gjykatës kushtetuese, vendimi i gjykatës kushtetuese është bërë i njohur për të gjithë deputetët, do të lexohet personalisht nga çdo deputet dhe jo nga Partia Socialiste, sepse nuk kemi nuk jam këtu për të folur për vendimarrjet e mia personale, por flas në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, i cili nuk ka vendim politik. Po do të drejtohemi Komisionit Venecias jo për këtë çështje. Kjo çështje është në rrugën e vet, do të votohet në seancë nga deputetët. Ne do t'i çojmë do t'i kërkojmë një mendim Komisionit Venecias për duke u nisur nga kjo çështje në parim për çdo situatë tjetër të mundshme që mund paraqiten të ardhmen. Me pak fjalë, duam të dim dhe të konsultohemi
se ku fillon dhe ku mbaron diskrecioni, vullneti i lirë të deputetit, dhe ku fillon dhe ku mbaron detyrimi apo zbatueshmëria e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Kryeministri Edi Rama do të mbledhë në Elbasan në një takim informal të gjithë deputetët socialistë. Takim ky, i cili vjen si ai i mbajtur rreth 2 javë më parë në Dajt me kabinetin qeveritar. Në këtë takim, sipas kreut të grupit të Partisë Socialiste, do të diskutohet mbi ato që është bërë, por dhe që do duhet të bëhet më shumë për qytetarët, si dhe komunikimi i këtyre të fundit me të zgjedhurit prej tyre. Ritriti nuk bëhet për shkak se diçka nuk shkon, bëhet natyrisht në të mirë të punës, është një takim i brendshëm, jo shumë strikt në kuptimin, jo shumë tematik, por do të jetë një mundësi për çdo deputet për të ndarë me kolegët e tjerë mendimet e veta se si në këtë sezon shumë të rëndësishëm ku ndodhemi, pra në funksion të zgjedhjeve gjithmonë, mund të bëhet më i mirë komunikimi, po jo vetëm komunikimi, edhe pjesëmarrja dhe puna në komisione, puna në territor. Kemi një sistem të ri zgjedhor apo ndryshime në kodin zgjedhor që do të thotë këto duhen reflektuar edhe në detyrat që çdo deputet i ve vetes vet. Të gjitha këto takime nga majoranca socialiste bëhen në kuadër të përgatitjes së Partisë Socialiste për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të vitit 2025. Ish-kryeministri Sali Berisha do të paraqitet këtë të mërkurë në orën 12 në ambientet e prokurorisë së posaçme antikorrupsion, ku do të njihet me akuzat zyrtare që do të ngrihen ndaj tij lidhur me çështjen e privatizimit të ish-kompleksit Partizani. Por teksa Berisha do të paraqitet i shoqëruar nga avokatët dhe efektivët e policisë, kjo duket se do të jetë edhe një provë për vetë demokratët, pasi paralelisht është njoftuar një protest para ambienteve të SPAK. Ka qenë sekretari i përgjithshëm Flamur Oka që ka udhëzuar kryetaret e degëve për pjesëmarrje masive në këto protest. Protesta në fjalë do të jetë një test për demokratët edhe pas kënaqësive të shprehura nga vetë sekretari i përgjithshëm Flamur Oka në grupin e kryesisë PD WhatsApp për pjesëmarrjen në protesta para bashkisë dhe poshtë banesës së ish-kryeministrit. Ai e konsideron të vjeshtën si stin protestash që të parët që duhet të organizoheshin ishin strukturat drejtuese. Ish-kryeministri Sali Berisha dyshohet për korrupsion aktiv lidhur me privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Ai dyshohet se ka ndikuar në legjislacion për të favorizuar dhëndrin e tij për pronat. Për këtë, ndaj tij u mor fillimisht masa e sigurisë detyrim paraqitje, por më vonë kjo masë do të ndryshojë në arrest shtëpie pasi Berisha nuk do i bindej masës së parë. Partia Demokratike ka reaguar pas deklaratës së kryeministrit Edi Rama në Asamblenë Kombëtare të Partisë Socialiste të mbajtur në Durrës, ku theksoi se PD do të marrë mandate aqsa në vitin 1997. Sipas demokratëve, ky është një paralajmërim për rikthimin atij viti të mbrapsht, ku bandat nuk lejuan zgjedhjet e lira duke kërcënuar më shumë se 70% të kandidatëve. Ky është paralajmërim ogurzi për fatin e votës së shqiptarëve në Shqipëri dhe atyre që jetojnë jashtë dhe që do të kenë për herë të parë të drejtën e votës në zgjedhjet e ardhshme. OSBE i quajti zgjedhjet apo votimet e vitit 97 vetëm si të pranueshme për shkak të rrethanave të rënda dhe konstatoi se në rreth 70% të territorit të Shqipërisë kandidatët e Partisë Demokratike u penguan nga bandat të bënin fushat. Votimi i vitit 97 ku mbretëroi terrori i bandave të Zanit Çaushëve të lidhur me Partinë Socialiste, mbi kandidatët, militantët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike janë standardi që kryeministri Rama ofron për shqiptarët për zgjedhjet e vitit 2025. Sipas nënkryetarit të PD Erd Bylykbashi, kjo deklaratë e Edi Ramës vërteton edhe një herë se një qeveri teknike që nuk drejtohet nga Edi Rama dhe që garanton zgjedhje të lire të ndeshme është domosdoshmëri për shqiptarët. Sipas tij, Partia Demokratike do t'i përgjigjet në mënyrë të plotë dhe proporcionale dhe me çdo mjet legjitim skenarit të Edi Ramës. Një tjetër fitore është shënuar nga ish kryeministri Sali Berisha ndaj ish kreu të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Pas ankimimit të çështjes së vulës në gjykatën e lartë dhe rekursit të bërë nga Lulzim Basha, gjykata e lartë nuk ka pranuar kërkesën e tij për të pezulluar vendimin e qyqtarit Agron Zhukri të marrë në gjykatën e shkallës së parë që i dha vulën e logon Berishës. Gjykata e lartë u mbledh të premte në dhomë këshillimi, duke vendosur mos pranimin e kësaj kërkese. Trupa gjyqësore e gjykatës së lartë me tre anëtarë të saj, e cila shqyrtoi rekursin e dorëzuar nga Enkeleda Libeaj dhe dy avokatë që përfaqësojnë grupimin Basha me katër kërkesa, vendosi rrëzimin. Ndërkohë Lulzim Basha ka adresuar në gjykatën e lartë edhe kërkesë për prishjen e vendimit të Agron Zhukrit
dhe vendimit të gjykatës së apelit në bazë të të cilëve ish kryeministri gëzon të drejtën e vulës së PD. Basha e konsideron vendimin e apelit si të padrejtë e për këtë vijon betejë në gjykatën e lartë, teksa mbështetësit e tij kryesor pritet të ndërtojë një subjekt të ri politik, përfshi edhe vet Ali Bejaj, i cili është larguar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Vendimi gjykatës së apelit marr më 11 qershor i hoqi Lulzim Bashës nga duart Partinë Demokratike. Në të tillë situatë, grupimi Basha filloi të shpërbëhej, ku një pjesë prej tyre po shkon drejt zyrtarizimit të një partie të re, në kushtet kur logoja dhe vule e Partisë Demokratike janë në duart e Sali Berishës. Burimin nga ky grupim i than Top News se partia e re është tashmë gati me statutin e saj dhe strukturën me të cilën do të marrë pjesë në zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Të njëjtat burime bëjnë me dije se ky subjekt i ri do të prezantohet së shpejti, por ajo që vlen të theksohet është se në këtë parti nuk do të jetë vetë Lulzim Basha, i cili është shprehur i vendosur të vijojë betejën ligjore në gjykatën e lartë. Nga ana tjetër, kësaj lëvizje i paraprin largimet nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike të figurave si Flutura Açka apo Enkelejda Libeaj. Ky fundit është edhe njën nga figurat qendrore të kësaj force të re politike që pritet të prezantohet së shpejti. Ndërkohë ende nuk dihen detajet e tjera se kush do të jetë pjesë e këtij subjekti dhe nëse do të ketë një kryetar apo trup kolegjale, siç është folur më herët, deri në zgjedhjet e 2025-s. Kofshti Ulberi në Tiranë mirëpret 180 fëmijë nga njësia numër 1. Kryebashkiaku i Tiranës Serion Veliaj inspektoi punimet e kryera në kopësht para përurimit të godinës këtë javë, e cila ka hapësira më të mëdha dhe mbulon kërkesat e prindërve për të dërguar fëmijët në kopshte publike. 2015 gjetëm atë situatë skandaloze, ti kupton që njeriu mund të bëjë mirë, njeriu mund të bëjë keq. Njeriu që mobilizohet, skuadra që punon, njerëz që bashkëpunojnë mund të bëjnë gjëra të mrekullueshme. Duhet t'i kujtoj të gjithëve që ne sot ofrojmë gjetëm 3000 fëmijë që merrin shërbime në kushte skandaloze, është po njëjta Tiranë. Dhe sot kemi 17.000, dhe sot kemi më shumë se 5 fishin, 16.700-800, më shumë se sa 5 fishin. Dhe ka shumë qytetarë që thonë kryetar, por kur ka kaq shumë nevojë, shtoj akoma më shumë, çështja është ta shtojmë, po duke rritur cilësinë. Veliaj u shpreh se ka pasur rekord kërkesash për regjistrimin e fëmijëve në kopshtet publike të kryeqytetit, por prioritet do të kenë familjet me ndihmë ekonomike. Referuar protestave të opozitës tek Bashkia e Tiranës, Veliaj tha se fitoria nuk vjen duke djegur goma, por duke ndërtuar shkolla. Sa kaq, Veliaj njoftoi se ndërtesa e rënuar e ish qendrës Pëllumbat në Tiranë, së shpejti do të shndërrohet në qendrë më të madhe të kurimit, të ndihmës edhe të asistencës për fëmijët e spektrit autik. Katër të rinj me kombësi serbe janë ndaluar nga policia e Kosovës të martën dhe u është caktuar masa e paraburgimit. Të rinjt u ndaluan për akuzën sulm ndaj zyrtarit, pasi sipas policisë së Kosovës kanë fyer dhe sulmuar zyrtar policor dhe më pas janë larguar prej vendit të ngjarjes. Njëri prej zyrtarëve është plagosur, ndërsa nga autoritetet bëhet me dije se 3 nga të rinjt e ndaluar kanë rezultuar në ndikimin e alkoolit. Lista Serbe, partia më e madhe e serbëve në Kosovë, ka akuzuar policinë e Kosovës pas ndalimit të 4 të rinjve se janë brutal ndaj serbëve, ndërsa brutaliteti është kthyer në një dukuri të përditshme në veri të Kosovës. Në reagimin e zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, është thënë se ndalimi brutal dhe rrahja e të rinjve serb nga policia e Kosovës pasqyron politikat antiserbe dhe represionin e torturën që vuajnë dhe përjetojnë serbët nga veriu i Kosovës çdo ditë. Sipas saj, ekzistojnë pamje ku shihet se policët i hedhin në tokë dhe për 10 minuta i rrahin dhe i tërheqin të rinjt serb. Policia e Kosovës ka reaguar pas akuzave se ndaj të rinjve është përdorur forca minimale nevojshme për arrestimin dhe vënien nën kontroll të personave e mjaftueshme sa për t'i prangosur. Në lidhje me rastin, ka reaguar edhe kryeministri i Serbisë Miloš Vučević, i cili është shprehur se të rinjtë arrestuar të kombësisë serbe në Mitrovicën e Veriut janë rrahur. Sipas tij, Albin Kurti i keq trajton serbët në Kosovë për ta pastruar etnikisht dhe me qëllim që të provokojë një reagim të Serbisë dhe ta përfshijë atë në një konflikt. Sipas kreut të qeverisë serbe, ka vetëm dy rrugë: njëra përmes diplomacisë për të ushtruar presion, ndërsa tjetra të çon në konflikte. Kur u kemi bërë gjëra të këqija shqiptarëve në disa kuadro historike, nuk ka sjellë rezultate të mira, dhe ata tani po përsërisin gabime shumë më të mëdha dhe po sillen shumë më keq. Mjaftojnë të shikojnë pak librat e historisë, pak që ta kuptojnë politikën dhe gjeopolitikën, dhe do të shihnin se kjo në afat të gjatë është e paqëndrueshme,
ka theksuar kryeministri Serbisë. KFOR ka shtuar patrullimet në të gjithë Kosovën ndërsa nënvizon se situata në veri vijon të jetë e brishtë. Zyrtarë të KFOR kanë konfirmuar se po kryen patrullime në formate të ndryshme në të gjitha pjesët e Kosovës. Përmes komunikatave në Facebook, KFOR ka bërë media se ushtarët amerikan të caktuar në komandën rajonale në lindje të misionit KFOR, tullë e hequr nga NATO-ja, kryen një patrullim brenda komunës e Leposavicit, ndërsa ushtarët letonez kryen patrullim në komunën e Zupim Potokut. Këto patrullime kanë për qëllim sigurimin e një mjedisi të sigurt për të gjithë qytetarët. Këto përpjekje janë pjesë e misionit të përditshëm të KFOR-it për të garantuar një mjedis të sigurt për të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes në çdo kohë dhe në një mënyrë të paanshme, shkruhet më tej në postim. Kjo forcë ka bërë thirrje qeverisë kurti që në rrethanat aktuale të mos e hap urën e ibrit për çarkullim të automjeteve. Madje zyrtarët e saj kanë përsëritur disa herë se janë të gatshëm të ballafaqohen me këdo që cënon situatën e sigurisë në vend. Historikisht, ura ka qenë një burim tensionesh e konfliktesh. Në shtator të vitit 2009 ishte rihapur pjesërisht për qarkullim, por e përforcuar me forca policore vendase e ndërkombëtare. Por ura u betonua me rërë gur nga banorët lokal serb në korrik të vitit 2011, si shenjë kundërshtimi e proteste ndaj përpjekjeve të Prishtinës zyrtare për të vendosur autoritetin në veri të vendit dhe për të marrë nën kontroll pikat kufitare në Rajin dhe në Brnjak. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Peter Stano, nuk ka dhënë detaje për tërheqjen e letrës së ish-kryeministres së Serbisë, Ana Brnabić, lidhur me hezitimin e Serbisë për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit. Në emër të BE-s nuk kam çfarë të shtoj asaj që tha i dërguari i posaçëm, Miroslav Lajçak, në takimet në Prishtinë javën e shkuar dhe nuk ka nevojë të përsëritet. Pse, kur dhe si ndodhi kjo, nuk është diçka që na takon neve. Por u takon autoriteteve të Serbisë t'i adresojnë këto pyetje. Mund të përsërisë qëndrimin e BE-s, që është i vazhdueshëm që nga dita e parë e marrëveshjes së Ohrit. Ajo është se të dyja palët kanë obligim të zbatojnë marrëveshjen, e cila është ligjërisht obliguese. Të dyja palët duhet të punojnë pa vonesë në zbatimin e saj, ka thënë Stano. Sipas diplomatit, asnjëra palë nuk do të mund të bëjë hapa përpara drejt integrimeve evropiane nëse nuk e zbaton këtë marrëveshje. Marrëveshja prej 11 nenësh, mes të tjera është parashtron edhe një nivel të vetë menaxhimit për komunitetin serb në Kosovë dhe njohje të ndërsjellë të simboleve shtetërore, ndërsa kërkon nga Prishtina dhe Beogradi që t'i zbatojnë. Lajçak tha gjatë vizitës në Kosovë se është arritur pajtueshmëri për një raund të ri të dialogut mes dy vendeve në nivel kryenegociatorësh, por pa përmendur datën. Njerëzit dhe jo inteligjenca artificiale duhet kënë kontrollin e armëve bërthamore dhe për këtë ora dakord të martën një samit global mbi AI në fushën ushtarake. Zyrtarët përgjegjës për inteligjencën ushtarake në ushtri u mblodhën në Seul, me përfaqësues të afro 100 vendeve, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara, Kinën dhe Ukrainën, dhe pas dy ditë bisedime shmiratuan planin për veprim. Marrëveshja e cila nuk është ligjërisht e detyrueshme dhe nuk u firmos nga Kina, thekson se është thelbësore që të ruhet kontrolli njerëzor dhe përfshirja e njerëzve në të gjitha veprimet e lidhura me përdorimin e armëve bërthamore. Deklarata shtoi se aftësitë e AI në fushën ushtarake duhet të zbatohen në përputhje me ligjin kombëtar dhe ndërkombëtar në fushi. Aplikimet e inteligjencës artificiale duhet jenë etike dhe të përqendruara tek njeriu. Inteligjenca artificiale përdoret aktualisht për zbulim dhe vëzhgim në ushtri, dhe në të ardhmen mund të përdoret edhe për të zgjedhur objektivat në mënyrë autonome. Rusia, fushia më e madhe bërthamore në botë, nuk uftua në samit për shkak të pushtimit të saj të Ukrainës. Samiti i Seulit i bashkëorganizuar nga Britania, Holanda, Singapori dhe Kenya, pasu ngjarjen inauguruese të mbajtur në Hag në shkurt të vitit të kaluar. Ai e konsideron veten si platforma më gjithëpërfshirëse për inteligjencën artificiale në fushën ushtarake. Anijet luftarake ruse dhe kineze filluan të martën stërvitje të përbashkëta që Moskaj ka cilësuar si më të mëdha të kohëve të fundit e që shtrihen nga mezeu në paqësor. Ministria e Mbrojtjes së Rusisë tha se katër anije luftarake kineze dhe një anije furnizimi u bashkuan me anijet ruse në gjirin e Pjetrit të Madh në jug të Vladivostokut për stërvitjet e përbashkëta që kanë si qëllim të mbrojnë komunikimet detare dhe zonat e aktivitetit ekonomik detar. Ministria tha se ato stërvitje ishin pjesë e manovrave shumë më të mëdha që përfshin më shumë se 400 anije luftarake, në ndetëse dhe anije mbështetëse ruse që do të zhvillohen deri më 16 shtator në Oqeanin Paqësor dhe Arktik dhe në detet mesdhe, Baltik dhe Kaspik. Agjencia Zyrtare e Lajmeve në Kin, Xinhua, tha një ditë më parë se qëllimi i stërvitjeve me Rusinë ishte që të thellojë niveli koordinimi strategjik
midis ushtrive kineze dhe ruse, dhe të rritja aftësia e tyre për t'u përgjigjur së bashku kërcënimeve të sigurisë. Forcat e armatosura të Rusisë janë shtrirë shumë në tokë dhe det, gjatë më shumë se 2 viteve të fundit për shkak të luftës së saj në Ukrainë. Por megjithatë, Rusia ka vazhduar të kryejë stërvitje ushtarake në shkallë të gjerë, duke përfshirë edhe ato në lindjen e saj të largët, në mënyrë që të projektojë fuqinë e saj dhe të ndërtojë lidhje mbrojtëse me partnerët, veçanërisht me Kinën. Evropa e ka humbur revolucionin digital të shkaktuar nga interneti si dhe fitimet në produktivitet që lidhen me të, konstaton ish-kreu i Bankës Qendrore Evropiane Mario Draghi. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, kishte autorizuar 77-vjeçarin Draghi që të bënte një analizë të aftësisë konkurruese të BE-s. Në këtë analizë, Draghi tërheq vëmendjen se Bashkimi Evropian është i dobët në teknologjitë e reja që do të nxisin rritjen e ardhshme ekonomike. Vetëm 4 nga 50 sipërmarrjet e mëdha të teknologjisë janë kompani evropiane. Në sfondin e konkurencës nga SBA dhe Kina, ish-kryeministri italian vëren se evropianët ndodhen përpara një sfide ekzistenciale. Pa produktivitet më të lartë, Evropa nuk mund të jetë lider në fushën e teknologjive të reja, asnjë fanar në përgjegjësinë për klimën dhe një aktore e pavarur në skenën botërore, thot ai. Edhe modeli social evropian nuk mund të financohet më, shkruan italiani në analizën e tij strategjike. Draghi i bën thirrje BE-s për investime të mëdha në ekonomi, në mbrojtje dhe në mbrojtjen e klimës, po ashtu të nevojshme janë edhe investime minimale vjetore shtesë në vlerën 750 deri në 800 miliardë euro, këshillon ai. Për të arritur këtë qëllim, shefi i Bankës Qendrore Evropiane rekomandon marrjen e borxheve të reja në bashkësi, ashtu sikur se u veprua së fundmi në rastin e pandemisë së koronavirusit. Gjatë kohës së pandemisë, BE organizoi një paketë ndihme të financuar me kredi në vlerën e 750 miliardë eurove, vendet si Italia dhe Franca që atëherë kërkojnë një paketë të re, duke ju referuar rritjes së shpenzimeve për mbrojtjen dhe mbrojtjen e klimës, por Gjermania dhe Holanda, borxhet e reja në bashkësi i konsiderojnë si një vit të kuqe. Në Gjykata Evropiane e Drejtësisë vendosi të martën se Google ka shkelur ligjet e konkurrencës si dhe ka shfrytzuar monopolin në treg, duke disfavorizuar rival më të vegjël evropian. Po ashtu edhe Apple duhet i paguaj Bashkimit Evropian 13 miliard euro taksa të përpambetura. Të dy rastet shihen si një përpjekje e Brukselit për të mbyllur boshllëqe tatimore, të shfrytzuara nga gjigantët amerikanë të teknologjisë. Akuza kundër Google daton që nga viti 2017, kur BE akuzoi kompaninë se jep të përparësi lidhjeve të veta në Google Shopping gjatë kërkimit në platformë. BE ka argumentuar se kjo shkel rregullat e konkurrencës. Google u gjobit me 2.4 miliard euro, por kishte apeluar vendimin në Gjykatën Evropiane të Drejtësisë, e cila tani e ka lënë në fuqi gjobën. Akuza nga Evropa ndaj Apple u ngrit në anën tjetër në vitin 2016, me argumente se Apple kishte siguruar një marrëveshje tatimore të favorshme me autoritetet në Irlandë, vendodhja se listë evropiane të kompanisë. BE ka kërkuar prej kohësh Apple të paguajë miliarda dollar taksa për dy subvencione irlandeze, që kompania argumenton se janë kryesisht të tatueshme në Shtetet e Bashkuara. Duke argumentuar se po i nështroi taksimit të dy fish dhe se situata nuk përjashtonte ndihmën shtetërore nga Dublini, Apple fillimisht fitoi një vendim kundër Komisionit Evropian për të anuluar urdhër pagesën. Komisioni apeloi atë vendim në 2020 duke shkaktuar dhe 4 vite të tjera zënka ligjore përpara vendimit fundit të Gjykatës Evropiane në favor të BE-s. Zyrtarja më e lartë e bllokut në fushën e konkurrencës, Margrethe Vestager, tha pas vendimit se kjo ishte një fitore e madhe për Komisionin Evropian. Apple prezentoi iPhone-ët e rinj të ndërtuar për inteligjencën artificiale gjeneruese, pasi kërkon turist shitje dhe të tregoj se po vazhdon në garën e teknologjisë. Giganti teknologjisë ka investuar shumë në iPhone 16 dhe shpreson që klientët të joshen të blejnë modelet më të fundit, të tërhequr nga fuqitë e reja të inteligjencës artificiale. Ne jemi të emocionuar të prezentojmë iPhone-ët e parë të dizajnuar që nga themelimi për Apple Intelligence dhe aftësitë e saj të reja, tha shefi ekzekutiv i Apple Tim Cook në një event në selinë prodhuesit iPhone në Silicon Valley. Apple Intelligence është një grup i ri veçorive të softuerit për të gjitha pajisjet që u prezantuan në qershor në konferencën vjetore të zhvilluese të kompanisë, ku njoftua gjithashtu një partneritet me krijuesin e ChatGPT, OpenAI. Funksionet do të jenë të dispinueshme si shkarkim softueri në iPhone 16 dhe modele të tjera premium muajin e ardhshëm, por vetëm si test dhe në anglisht. Gjuhët e tjera do të pasojnë më vonë. Në terma afatshkurtër, funksionet e reja do të përfshijnë redaktimin e imazheve përmes AI, përkthimin dhe prekjet e vogla kreative në mesazhe, por jo avancime më ambicioze të premtuara nga aktorë të tjerë të inteligjencës artificiale, si OpenAI apo Google.
Risit iPhone 16 janë të ngjashme me opsionet e prezantuara së fundmi nga Meta, Microsoft dhe Google, që mund të prodhojnë përmbajtje thjesht duke kërkuar në gjuhën e përditshme. Unë mendoj se njerëzit do ta pëlqejnë atë që ne po bëjmë me Apple Intelligence, tha Cook, kur ju të filloni ta përdorni, thjesht do të ndryshoni jetën tuaj. Gjiganti kinez i teknologjisë Huawei prezantoi të martën telefonin e parë që palose tre fish në botë, i cili vjen me një çmim 3 herë më të lartë se sa iPhone-i më i ri, disa orë pasi konkurrenti i tij amerikan zbuloi aparatin e tij të ri të projektuar enkas për inteligjencën artificiale. Mate XT u lançua zyrtarisht në një prezantim nga ekzekutivi i Huawei, Richard Yu, në selinë e firmës në qytetin Ugor, Shenzhen, projektuar fillimisht si një telefon premium për një klientel të veçantë. Më shumë se 3 milion njerëz treguan interes për të bler Mate XT përpara lançimit të tij. Telefoni do të dalë zyrtarisht në shitje më 27 shtator, me çmime që fillojnë nga $2800, 3 herë më shumë se sa iPhone 16 i ri. Me një dizajn elegant të kuq dhe ngjyrari, telefoni mund të shndrohet në një tablet me ekran 10.2 inç dhe peshon 298 gram. Ky është telefoni i parë në botë që palose 3 herë te ajo në fjalimin e tij. Ne jemi përpjekur shumë për të zgjidhur problemet në lidhje me prodhimin masiv dhe besueshmërinë e produktit, shtoi ai. Prezantimi i tij vjen një ditë pasi Apple zbuloi iPhone 16 të saj, i projektuar për inteligjencën artificiale gjeneruese, ndërsa kërkon të rrisë shitjet dhe të vazhdoi kursimin në garën e teknologjisë. Huawei ishte dikur prodhuesi më i madh kinez i smartphone-ve, përpara se të përfshihej në një luftë teknologjike midis Washingtonit dhe Pekinit. Tani është prodhuesi i katërt më i madh i smartphone-ove në Kinë, duke shitur 10.6 milion njësi në 3 mujorin e fundit, sipas një raporti të fundit. Sanksionet e SBA-ja ndërprerin aksesin Huawei në teknologjinë amerikane dhe gjumtuan biznesin e saj të telefonave inteligjent, por kompania bëri një rikthim të befasishëm vitin e kaluar me telefonat inteligjent që mbanin çipa të prodhuar në vend.